Së fundmi në Five Star në Arbri është hapur zyra e dietologjisë në krye me Vala Popovsin. Sa janë njerëzit e interesuar? Çfarë shërbime ofrohen? Cilat janë çmimet dhe këshillat e Valës për të ushqyer shëndetshëm? E shohim në storin e radhës tani. Sot, kur jeta është bërë shumë aktive dhe stresuese në Kosovë për shkak të punës, njerëzit ngushëllimin e vetëm e gjejnë në fitness, duke çliruar të gjitha energjitë negative. Por për të qenë i shëndetshëm, nuk mjafton vetëm kjo, pasi përveç aktivitetit fizik, ushqimi luan rolin më të rëndësishëm në trupin e njerëzit, e që në shumicën e kohës, ne konsumojmë ushqime të thata apo fast food. Por këti probleme i ka ardhur funde, pasi në Prishtinë në Five Star Fitness në Arbëri, tashmë mund ta gjeni dietologën Vala Popovce, ku të gjithë mund të konsultohen për të ushqyer sa më shëndetshëm. Unë jam Vala Popovce, jam dietologe, fakultetin e dietologjisë e kam kryer në Athinë, Greqi, që ka gjatë 3 vjetë. Arsyeja pse kom vendosme e kry fakultetin në Athinë ka qenë për shkak se nuk ka pas fakultet dietologjisë në Kosovë diku ose në Krahinë që ka qenë në gjuhën angleze. Edhe për shkak që unë nuk kom ditë një gjuhë tjetër që kom mujt me kry fakultetin, kom vendosme e kry në Athinë. Gjatë kohës kur kom qenë në Athinë, unë gjithashtu kom punu edhe në spitale, e kom bu praktikën në spitale, edhe në disa zyra dietologjisë, ku ka ra më marë jo vetëm me rastet mbi peshës ose nën peshës, po gjithashtu edhe me raste të smundjeve shëqerit, tensioni, smundjet e zemrës, e tjera. Pasi që e kom kry fakultetin, vendosa më këthy këto, edhe me fillu me punu njëherë për njëherë, me bashkë punu me Five Star-in, se mendoj që ushtrimet edhe ushqime janë një sen që e komplimentoj njëna tjetërën shumë mirë. Duke qenë një profesion i ri në Kosovë, a ka filluar interesimi njerëzve për të bërë vizita apo analiza dietologjike? Po interesim ka shumë, njerëz përdojnë me arë pille edhe me bo vetëm analizën e përbërjes trupit, po dikush është një interesum edhe me u konsultu. Për të gjithë ata që mendojnë se duhet të takoj një nutricioniste vetëm nëse janë mbi peshë, e kanë shumë gabim. Pasi të gjithë, duhet të kujdesen për ushqimin dhe peshën. Përgjithsi njerëzit mendojnë që vetëm njerëzit me mbi peshë duhet me taku dietologën, me gjithatë nuk është e vërtet se ishdo është me taku edhe njerës që kanë nën pish, edhe njerës që dojnë thjesht me e pas një ushqyshmëri shëndeshme. Kështu që po, për momentin, interesimi është ma shumë prej anës njerëzve që janë në mbi pish, të so ata që e kanë pishën normali ose janë nën pish, po që shpresoj që edhe kjo kam u thy, edhe mas një kohë kanë marrë edhe njerëzit normal vetëm u konsultu edhe me ditë për ushqim shëndeshëm. Pajisja për matjen e përbërjes së analizës trupore është e teknologjisë së fundit, dhe atë, Vala e ka sjellë nga Greqia. Pajisjen për përbërjen e analizës trupore e kom blje prej Greqisë, e kom marë, e kom pru këto, edhe kjo është e bome për me e matë masën yndyrore, masën muskulare, ujore, edhe trup, edhe masën skeletore ose eshtrat. Mënyra që është kjo pajisje e bënë këtë matje është për mes një rrymë shumë dvogël elektrike e cila përqohët në trup për mes plëmve edhe për mes shputave të këmbës në për dur, gjymtyr edhe në për pjesën abdominale. Pajisja kalon në për muskuj lirëshëm për shkak se muskuj ka në përbërje në vet edhe uj. Po në momentin që e prejk yndyrën, ajo kryon rezistencë. Kjo rezistencë ndryshe quhet edhe impedancë, që në momentin që e takon këtë rezistencë, pajisja e ka shansën me i bo edhe matjen ku ka muskull edhe ku ka yndyrë. Mandej për mes kalkulimeve që janë të vlerësume shkencëtarisht, pajisja taman e bën matjen se sa ka trupi yndyrë, sa ka muskull, sa ka ujë edhe sa ka
mua skeletore. Por sa është sakt kjo pajisje? Është prej metodave më të sakta që kryhet për një kohë relativisht shkurt, do me thonë i merë veç rrëth një minut për mu kry, edhe që nuk kërkon analiza biologjike të njerit, apo me e bo analizën në kushtet caktume, se ka edhe metoda tjera. Pasi përfundon kjo proces që zgjat rrëth një minut, në bas të rezultateve fillon edhe konsulta me klientin. Është me rëndësi që para se me ardhë me bo matje në analizës trupore, mos me hunger ushqim ose mos me pisa si të madhe të lëngjeve minimum 3 orë para se me bo matjen, mos me pije me kafein si qaj, kafe ose Coca-Cola, të pak në 3 orë para matjes, edhe për vajza mos me qenë gjatë ciklit mujor. Trina, kur ti thamë në, duhet me hybë, me i qitë kumët bashkë aty ku jenë elektrodat, me i kapë, edhe ma ndej prapë kur i thamone, me i kapë këto dyat, edhe me i lomë pak larkë trupet. Tash, qka kam e mvyt mu, është ditlindja e Trinës, që ne e kom shkrujt, edhe gjatësia e Trinës. Gjithashtu ja heki edhe dikure 500 gram tesha, se për me qenë matja sa më e sakt. Për të pasur rezultate sa më të mira të analizës trupore, ndikojnë dy faktorë, ushqimi dhe ushtrimet. Këto dyja duhet me shku bashk, ushtrimet edhe ushqimi pa tjetër duhet me shku bashk. Ma rëndësishme është ushqimi, se qohë është dë mëngjes, ki me hunger pa tjetër. Po edhe ushtrimet jënë te për të rëndësishme, sidomos nëse dënë me shtu mas muskulare, nuk më nëshme bo ata vetëm me anë të ushqimet. Kështu që po të dy atë bashkë duhet mu me bashkë punu për me mujt me mbri rezultatet mira. Për njerëzit në mbi peshë, Vala tregon se për sa kohë dhe sa kile duhet humbur pas respektimit të dietës nga ajo. Gjithmonë varet se sa kilogram po të naj person një huf nëse po flasim për mbi peshë. Njëra qysh është mënyra ma e sigurt edhe që mund është me mbaj qatë peshë edhe masi që të kryhët dieta, është diku 0.5 dheri 1 kg njavë, do me thonë një ma shumë se aqë. Po folim për një person që dënë mi humbë 5 kg për shembol, ishë ndoash diku të pak të në 3 mujë. Preferohet që mos me humbë ma shumë se 5 dheri 10% peshës aktuale për 6 mujë. Shumicën e rasteve dietat nga njerëzit janë bajtur vetëm për një kohë të caktuar dhe më pas janë kthyer shprehive të vjetra të ushqyerit, e kjo gjë, si pas Valës, nuk duhet të ndodhë. Gabimin që shumë njerëz e bojnë është e majnë dietën një muj, i humbin 5 kila për shembul, edhe pas një muj i shtojnë ato kila prapë. Nuk është e dëshirushme me bo që atë sen, nuk ka arsye me bo, është humbje e pareve, është humbje e kohës edhe humbje e vullnetit për së cilin person. Për të gjithë të interesuarit, Vala tregoi edhe çmimin për seancë dhe analizën e zyrën e saj. Çmimet për analizën e përbërjes trupit janë 15 euro, edhe çmimi për seancë është 25 euro. Bashkë kjo, si pako individuale, është 40 euro. Nëse një person dënë një muj me undjek prej meja, kushton 60 euro me 2 seanca edhe 2 analizat përbërjes trupit. Do me thonë është një zbritje. Nga dietat e saj shumë speciale, ajo na tregoi disa ushqime kryesore të cilat duhet i konsumojmë pa tjetër. Në përgjithsi preferohen dritrat, preferohen me hunger së të ditë, po me qenë dritra, të më thonë me qenë buka e zezë, me qenë orizizi, me qenë tërshëra në dietën, e jo dritrat e rafinume si buka e bardhë, apo pastat e bardha, kjo preferohet me qenë. Tjetër preferohet që çdo dit me hunger pemte dhe perimet, të paktën 5-7 porcione në dit. Preferohet që mishën e pulës me hunger diku 2 herë një javë, mishën e peshkut 1-2 herë një javë si pas mundësive, një herë një javë vetëm me hunger mish të koqë ose mish të viqet, edhe 2 herë një javë me qenë dietë totalisht vegetariane, nëse muj me qenë, muj mi thonë që me hunger, dhe me thonë pasullin që e kemi na, edhe një ditë me qenë një gjellë me perime, për shambull patate me perime në furë. Ambëlsirat,
ushqimet e farguara, nuk preferohet mi hungër ma shumë se 1-2 herë në muj, edhe në përgjithsi mirë është me i zgjedh ushqimet me ma pak yndyrë, do me thonë qumshtin me pak yndyrë, produktet e qumshtit me pak yndyrë, edhe mishi me qenë me pak yndyrë, kur e blim me kërku me ma pak yndyrë. Në vend lëngjeve të gazume dhe lëngjeve të pemve që jënë të blime komercialisht, jo ato të shtrydhunave, preferohet ma shumë me pi ujë ose qaj. E për të gjitha dhruesit e ushqimeve tradicionale, Vala thotë se edhe ato i ka pjesë të dietave. Ushqime tradicionale, unë e thëmë që mujnë mi hungër. Po, njëherë dy javë, për shembull. Nuk është mirë mi janë dalu vetës me hungër diçka që të pëlqen. Krejtve ju pëlqen pitja, krejtve ju pëlqen flia, krejtve ju pëlqen mantijat. Mirë është njëherë dy javë me e reduktu pak, jo çdo ditë, po me prapë se prapë mos mi janë dalu vetës komplet. Në anën tjetër, ka ushqime të cilat ajo përveç se nuk i ka pjesë të dietës, ju sugjeron që të mos i konsumoni fare, pasi nuk janë të preferuara për shëndetin. Si pas meje, një ushqim që kërkujt nuk e kësha preferun, për gjithësi nuk e këm zakon kërkujt mi andalu asë një ushqim, edhe qokoladën e shtin dietë, edhe pizën e shtin dietë. Një ushqim që e kësha ndoj, krejt, këshën me qenë qipsat, patatet që i hojnë fmit në shkull, edhe lëngjet e gazume, Coca-Cola, Sprite, qëto kësha i krejtë. Për të gjitha ata që nuk duan të hanë jashtë, ju keni shumë mundësi që të ushqeni shëndetshëm edhe në kushte shtëpie. Ushqimi më i mirë që e bëjmë në kushte shtëpisë është një pjatë e balancuar, me pas krejt, me pas edhe mishin, me pas edhe dritrat, edhe perimet, edhe pemët krejt. Nuk më i me e zgjedh veç njënën. Sa i përket ushtrimeve, edhe trajneri Zef Nue na dha disa këshilla të cilat përputhen me dietat e Valës. Zakonisht klientë që marrin dietën te Vala dhe konsulta që i bëjnë me Valën, vinë këto si fillestarë dhe fillojnë së pari me ushtrime trupore, pastaj dalim në pajisje i përzim gjitha ushtrimet ka pak, shpinë gjoksit, kravit, durve, të kamve, arsyja që nësë me fillu me pas në dhezje shumë të dhaja. Tane fillojmë varet varsisht qëfar dënaj, ose humbje peshe, apo shtim të muskuj, se ato dalojnë prej individit që nëse një person ka nevoj me humbje peshe, nuk ka nevoj shumë peshe atrona, ka nevoj ma shumë kardio dhe përsëritje shumë ma shumë se sa një person që dënë më shtu peshe, edhe dënë me ba një trup pa ma muskuloz. Përveç dietës do të ushtrime ma të rona, se zakonisht që qoj njerë që dojnë me humë peshë, sepse masa muskulore është dojtë kryesisht me peshë të rona, gjatë kohës të ushtrime, edhe përsëritje ma pak, jo ma shumë se 15, po mirë edhe është 12 deri në 8. Në bazë dietës është të preferume 4 herë një javë, sepse preferohet një ditë një javë të pushim, arsyja është rekuperimi i muskuj, edhe koha që ata me këthyre energji, që me pas energji kur vinë për shemën, tejten, me pas një energji ma të forë. E mirë është mëngjes, derin 3. Kurse mbrëmja është mirë me thonë që mirë është marë, për nuk është shumë efektive si kur që mëngjesi, sepse trupi është shumë maj freskët, ka hormonë, është shumë maj foqishëm dhe ka energji pa shpenzuar me gjatë ditës. Që është pëndzon të jetë. Gjatë ushtrime nuk preferohet shumë, preferohet me lagë gojen, po jo edhe shumë me fry diafragmën se nalët edhe oksigeni ma nuk mund është me thithë qashtë shumë si kur është e nevojshme për trup edhe për trup. Po është mirë veç pak me pi uja dhe me vazhdo me ushtrime, po mas ushtrime është e nevojshme edhe me ushqy po edhe me pi uja. Varet edhe të sa që është po mirë është me fillu prioritetve deri në 10, më ka një përfundum një mëngjes. Që mjallon kohën drekës, për shamu 12 ose një mas larte. Për shamu ka shumë njerë që kanë aktivitete, po mujnë me gjithë një kohë, të pak të në me dalë me vrapu ose në bo një aktivitet ditorë që gjaki me pas qarkullim. Si në muskuj, ashtu edhe në tru. Balancimi i cigarës nuk
shkon ndoshta me ushtrime, sepse kur fillon me ushtrime, automatikisht pakten duhet me rallu cigaren, ose me lan krejt, po kjo është shumë një sceni keq të personat që ushtrojnë dhe pinë cigare, sepse trupi ka nevojë për oksigen në qatë moment, ti piqon dioksid karboni që është i shkatrushëm për muskuj. Ndoshta, në pak ma keq që bënë, se të muskuj të thithin dioksid karboni ose oksigen ma shumë kër ushtrojnë. Po, ata besoj që duhet me bo zgjedhjen vetë që nuk është mirë keq me pinë cigare. Kër ushtrojnë, sidomos mas ushtrime me dhe cigaren, nuk është e lejushme keq. Ne u munduam që sjellim disa informacione baza i përket shërbimeve që ofron Vala si dietologe dhe fitnessi 5 star në Arbëri. E për më shumë detaje, vizitojeni edhe ju.